Në qytetin Ballkufirit, që ishte bërë mburoja e Kosovës, malet dhe fshatrat të mbartin një histori të dhimbshme, një histori të sakrificës e një populli në rruri. Lufta për liri nuk ishte thjesht një përballje në fronte. Ishte një rezistencë pandalshme, e mbështetur nga çdo familje dhe çdo shpirt që guxoi të qëndronte përballë pushtuesit. Ishte ballafaqim mes të mirës dhe të keqes, dritës dhe errësirës. Me zhurmave të luftës dhe plumbave, populli nuk e braktisi kurrë ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Shtëpitë e tyre u kthyen në një strehë për luftëtarët, dhe buka e gojës u nda mes familjeve dhe atyre që mbronin atëhun. Magistralja Prishtin-Podujevi ishte një rrugë strategjike për forcat serbe. Nga pozicionet e tyre në Dumosh sulmonin çdo fshat të Llapit, ndërsa për banorët e të zhvendosurit çdo lëvizje drejt këtij pozicioni ishte një përballje me vdekjen. Ndërsa lufta përshkallëzohej, populli u detyrua të lëvizte përmes korridoreve të shpëtimit, duke lënë gjithçka pas, shtëpitë që digjeshin, familjet e ndara dhe një jetë që sikur nuk do të kthehej më kurrë njësoj. Fshatrat Belopoj, Tërnav dhe Halabak, me vendosmërinë e popullit të tyre, u kthyen në qendrat e rezistencës për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Këto fshatra nuk u bën vetëm qendra rezistence, por edhe strehë për të zhvendosurit që iknin nga masakra dhe tmerri i forcave serbe, si pjesë e planit për deportimin me dhunë. Kampet e të zhvendosurve në Kolliç, Dyz e Sharban, Grashticë dhe Makoc e Llukar u mbushën me njerëz që humbën gjithçka, por jo shpresën për të mbijetuar. Ndër çdo rrugë shpëtimi, në çdo fshat të djegur, mbeteshin dëshmitë e masakrave dhe vuajtjeve. Masakrat në Dyz, Kolliç, Grashticë, Makoc dhe të gjitha shtigjet përgjatë këtij korridori janë dëshmi të pamëshirës së forcave serbe, që nuk kursyen as fëmijët, as gratë dhe të moshuarit. Çlirimi ishte drita pas errësirës, dielli pas dimrit të gjatë. Populli u kthye në votrat e djegura. Fëmijët me fytyra plot buzëqeshje i dhuruan jetën e lirisë të sapo lindur. Një popull që u ringjall nga hiri për të ndërtuar një të ardhme në paqe dhe në drejtësi, ku kujtimi së kaluarës jeton për të përkujtuar sakrificat dhe për të udhëhequr brezat e ardhshëm. Ushtarët e lirisë donë se të lodhur e të dërmuar nga shëndeti, vetëm lëkurë e kockë, të leckosur në uniforma e të plagosur në trup, mbanin kokën lartë dhe krenaria shihej lartë nga qielli në marshimin e lirisë. Ishte buka e popullit, e thjesht dhe e ngrohtë, që i mbante gjallë dëftarët
në një kohë kur çdo kafshat ishte një shenjë rezistence. Në prill vitit 1999, ky shtab u përforcua dhe më ushtar të njësisë së Këshillës 33 të komanduar nga Skënder Xhitia, të cilët me trimëri dhe përkushtim e fuqizuan këtë zonë deri në përfundimin e luftës. Këto përpjekje të bashkuara përforcuan rezistencën tonë dhe treguan guximin e vërtet të luftëtarëve tonë. Nuk ishte vetëm bujari, ishte guxim dhe sakrificë. Në këto anë po përjetohet mirë i pushtimit serb, me dhunë, vrasje dhe masakra të përgjithshme përgjatë gjithë shtegut të shpëtimit në Dëz, Koleç, Grashtis, Makos, Llukar dhe kudo që lëvizin kolonat e dëmimit. Dhimbjet e popullit të civilëve që kaluan nëpër korridorët e shpëtimit duke humbur gjithçka, familjet, shtëpitë e tyre janë ende të gjalla në kujtesën tonë. Ato janë plagë të hapura që nuk harrohen kurrë. Masakrat, humbjet dhe vuajtjet në shtypin serbe janë dhimbje dhe kujtesa jonë, e asaj që kemi kaluar për të arritur këtu ku jemi sot. Sot ne përkujtojmë me nderë të veçantë tre dëshmorë të njësive tona që dhanë jetën në mbrojtjet e Adheut dhe popullatës: Shefki Kuleta, Shaban Avdiu dhe Gahar Begolli. Sakrifica e tyre është një testament i guximit dhe qëndresës që kanë treguar përballë një armiku të pamshirshëm. Ata janë heronjë që nuk do të harrohen kurrë, sepse gjaku i tyre ka mbrojtur jo vetëm këtu, por edhe dinitetin dhe të ardhmen tonë. Por përtej këtyre të mirëve, qëndron forca e popullit tonë. Ushtarët e UÇK-s nuk do të kishin qëndruar ka gjatë pa mbështetjen e popullit, pa bukën dhe strehen që populli ndau me ta. Dhe sot, ne qëndrojmë këtu bashkë për të kurtuar në këtë shtepi, jo vetëm luftën, por dhe shpirtin e patryshëm të popullit shqiptar, dhe atyre që dhanë gjithçka që kishin për të mbrojtur të drejtën tonë për liri. Falë për pjekjeve të ushtarëve të Këshillës 26, vullnetit të familjes Maçastena dhe mbështesjes institucionale, ky objekt sot qëndron i rindërtuar. Por mos e harrojmë, ky nuk është thjesht një objekt. Ky është një monument i sakrificës së popullit tonë, një strehë kujtesës së dhimbshme dhe krenare për atë që kemi kaluar. Si një objekt historik, shtëpia shtabe UÇK-s është investim i Agjencisë për mbrojtjen e monumenteve dhe komplekseve memoriale, një kontribut i pashtershëm nga njerëz të lidhur fort me vlerat e lirisë, siç është Zoti Bislim Zogaj. Faleminderit Zoti. Ky objekt qëndron sot si simbol i përpjekjeve tona të përbashkëta dhe vlerave që kemi trashëguar si kom. Sot falenderojmë çdo familje që ofroi strehë për ushtarët, çdo nën që dha bukë për një luftar dhe çdo fëmijë që u rrit në mes të dhimbjeve të luftës për të na sjellë këtu dhe këtë ditë të lavdishme. Shtëpia shtab është trashëgimi që na kujton se liria jonë është ndërtuar mbi vuajtjet dhe sakrificat e popullit tonë. Kjo është një histori që nuk do të harrohet kurrë. Faleminderit. Lufta për liri ka kërkuar guxim, veprim dhe strategji. Në një anën ishte drejtimi i luftës, ndërsa në anën tjetër ishte mobilizimi dhe mbrojtja e popullsisë. Ftoj për fjalë njeriu që udhëhoqi me sukses luftën në Llap, komandantin e zonës operative të Llapit, general Rustem Mustafa Rim. Nuk mundëm pa përmenë se
në vitin 96, bashkëpunim me komandantin Zahir Bajazitin, kam marrë detyrë të vi në këtë hapësirë, në këtë fshatra, të kontaktoj Kadri Abdijun, profesorin Agim Emini dhe Hasan Rodari. Kjo është treshja e parë, ushtarë të parë, të ushtrisë qëndëtarë të kësërët këtë të rrë. E kujtoj mirë se Kadri Abdiju nuk kam pasë të pësë, pëse të pësë, a dhe të vishë në ushtrisë qëndëtarë të kësërës, po vetëm të koordinohem për vërshkem, për zgjerem dhe për punë për ushtrisë qëndëtarë të kësërës. Kemi bo takimin e parë në Udhën e Hasan Ramadani. Unë i falenderoj jo vetëm këta tre, por qindra familjarë, ushtarë, që vinë pas tyne dhe gjithë popullata e kësajonë dhe që jenë vënuvu në shërbim të ushtrisë qëndëtarë të kësërës. Kadre, falenderoj që je këtu me ne, falenderoj që punem në këtë djesi, pas sakohe, gjithëherë në djesi të mirë. Nuk jem qysh mos ndihem e mirë sot, kur e dim me armatimin pëthuve që sot nuk me ndohet se do kishim mund të abojmë këtë atë rezistim, me armatim ashtë të pak, që edhe pse pak me sakrificat më dhe kishim blel dhe kishim të buhe, për të fillua punën e shporës armikot për vendit të. Vetëm falë për krojës, të përgjeshme, të ushtrisë qëndëtarë të Kosovës, në gjithë Kosovën, po në veçanti e regionin e Llapit, ku unë isha komandant, me përkrojën e tynë të palkundër, ne ja dalëm dhe sot, po edhe të njëtën do t'jemi faqeborë. Nderoni ata që nuk janë, ata që janë kanë ronë në altarën e Lëvizjes, nderoni edhe njerëzit si Kadri Abdijeve dhe ta që përmena që kanë filluar nismat për liri. Ju falenderoj që jeni sot me ne, dhe po përkujtani dhe po përbamavani këtë shëpi me përmbajtje të reje që unë e di që ka me pas edhe misionet mira dhe për të ardhme. Faleminderit shumë. Liria dhe pavarësia e shtetit tonë janë të ndërtuara në themelet e luftës shërimtare dhe në trashëgimin e rezistencës së popullit tonë. Ajo duhet mbrojtur dhe kultivuar si vlera me shmuar e trashëgimis dhe kujtesës për brezat. Ftoj për një fjallë, Zotin Bislim Zogaj, drejtor i Agjensisë për menaxhimin dhe mbrojtjen e komplekse memoriale në kohën kur ka filluar ky projekt. Si kështë të melu që kërë, të bëhej edhe memorizimi i objekte apo ngjarjeve të Llapit, sepse këtu ishin zhvillu betejat të lavdishme dhe meritorin që të memorizohet të ngjarje për gjeneratat e ardhme. Pra, ndihem i nderuar që kam arritur sa të pak të bëhej për Llapin Gollokët, gjithsesi për zonën operative të Llapit, të bëhej memorizimin e ngjarjeve dhe sakrificës së kësaj treve. Prandaj, ju uroj edhe për këtë shtëpi, për këtë shtëpi të shtabit të kësaj zone, e mbi të gjitha një falënderim shkon edhe për familjarët apo pronarët e kësaj shtëpie, të cilët e dhanë falas përveç e këshillon në luftë edhe pas luftës, e dhanë falas pronën për ta bëu memorizimin e historisë të ushtrisë qëndëtare të Kosovës. Dhe herë urime shtëpia shtab, zonës operative të Llapit, urime Llap, suksese edhe në të ardhme. Rezistenca për liri ka rënë të thella të ngulitura me njerëzit që ishin të lidhur ngushtë me popullin për gjatë historisë sonë. Ai është personifikimi i adetarit, i humanistit, i njeriu që ka vuajtur dhunën për të drejtën e shqiptarëve dhe luftëtarit për liri. Ftoj për një fjalë komandant Kadri Abdijun të merë fjalën për shëndetmosë.
Faleminderit për fjalën. Fillimisht ju përshëndes në emrin tim personal, në emrin të bashkëlufttarëve dhe në emrin të fshatrave Bollëpoj, Tërnav, Halabak, Shukovic, Luzhan, Lug, Gërdac, Kaçëbeg, Dëz dhe Sharban. Po e bëj këtë përshëndetje për shkak se të gjitha këto lokalitete ishin në pushtetin tonë të batalionit, fillimisht Këshillit të Gjashtë, pastaj krijimi i batalionit me vendimin e komandantit zonës. Kam vlerën të ti përshëndes familjarët e dëshmorëve që i kemi prezent këtu. Kam vlerën që ti përshëndes komandantin e zonës Rustem Musafën, zëvendëskomandantin Kadri Kastratin, komandant Latif Gashin, kryetarin e komunës Vedim Bullisin, komandantin brigadës Idris Shabani Duza, ish drejtorin Bislim Zogan, ish bashk dhe primtari dhe bashkëpunëtori i ngusht i Zahir Bajazitit Isak Shabani, përshëndes deputetën Filoreta Zemilahi, gjithashtu përshëndes deputetin Fatmir Humolli. Ju përshëndes juve të gjithë pjesëmarrës këtu që sot është pak ditë me bapë, që keni gjithë kohë me dalë më bashkangjitë në këtë të bimë, ku shtëpia u shëndruën në shtabë, falë djemëve të Selimë, Maqastenës, Ismet dhe Naser Maqastena. Vërtet për mua është një emocion tash pas 26 vite, kur kemi arë 98-ën me disa bashkë luftetarë edhe kemi biseduar në këtë odën që është tash vetëm është ndërtume, kur kemi biseduar që na duhet një pikë si mas regullave edhe si mas kriterive të zonës operative të lapit, e kam pranue pa hezitim dhe kam derin ta përshëndes e tërë familjen Maqastena, e cila i lëshoj shtëpit në furnizim të ushtarve edhe në rezervat e logistikës, që kështilën së të gjallë dhe Bataljoni 4 kështë një rezerv të derivatave, kështë një rezerv të gjana bushimore, dhe kërkoj falje ku marrue Nuruddin Bishin edhe Rama Rifajn, Majorin, të përkallë, Bajram Gjënëllohi, Lame Akir Gjënëllohit, Fatmirin e kom përshëndetë, kom shëqë, i përshëndes edhe doktorin Selman Hoxhën, dhe gjithë praneshënt, ndoshta pohëm pak jam kërkej falje kryetarin e Bashkisë Islame, edhe kërë i momen, ju përshëndes, ju faleminderit për pjesëmarrjen. Ndërsa të vazhdoj të pritja e familjes Maqastena, e cila na priti aqë bukur, por ne e vërtetojmë mas lufte që kjo familje prapë të njëjtën metodë e boni dhe e boni një gjestë human, e cila djelte selimit dhe manë ku kanë lindë babë e babë gjysh e dhërojnë trollin edhe shtëpin për vlerat e luftës edhe për vlerat e historisë tazmës. Kjo vlerë është e pazavëndzushme. Ne e kalojmë shpejt këtë jetë, po mbesin dhe gjeneratat e ashme që vinë edhe do të takohem këtu edhe do të mësojnë një vlerë që ishte e luftës dhe sakrificës. Unë në përdu shumë në shuë në atë aspektin që përmeni edhe parafoqim rrëth aspektit të dëveprimeve këtu, por meritën matë madhe për zonën operative të lapit e ka komandanti generali Rustem Mustafa, i cili ditit të menagjaj, ditit të ngarkoj e prort në aspektin profesional ushtarak, të jep dhe tyra, të ngarkoj me përgjësi. Në meritët të veçant e ka Latif Gashi, i cili shumë ka po për aspektin logistik. Komandant Daja, Kadri Kastrati, e ka një respekt për mu e të veçant,
se në aspektin personal i ka afsuar djemt për përgatitje dhe për sulm edhe për mbetmbrojtje. Do të thonë të gjithë e komandant e brigadave 151 Idris Shabani, 152 Profa Arif Moçolli dhe 153 Adem Shehu nga Shqipëria, që unë e këm pasë edhe me teritor shumë afer, e falëndërej shumë, se më ka ndihmu shumë, gjithashtu Bacin, Fatmirin, e falëndërej shumë se në ka ndihmu shumë edhe në koordinim edhe në bashkëpunim. Gjithashtu edhe një herë i falëndërej gjithë, por merita, mitë gjitha, mos të harrojnë, se për të funksionuar ne ka qenë merita e popullit. Dëmonë populli ka qenë më shtetje tonë me këtë kapacitetet që ka pasë edhe respektin që ka bënë ndaj neve, na duhet jau rikthejnë. Andaj, kërkesa e jeme është që pamërsisht partive politike, pamërsisht në mendimeve të ndryshme, ne duhet jemë të unifikuam sepse bota është në një krizë, në një përshkallëzim, dhe ne duhet të unifikohemi bashkë se po më duke do të na vjen prapë koha të organizohemi qysh kemi qenë. Andaj, unë nuk jam për qarje, unë jam për ofrim, unë jam për respektim të institucioneve, edhe një refanderoj kryetarin që ka marrë pjesë, unë sa jam kanë informuar se sigurisht pjesa dhe mu se din që unë e kam pas një operacion tronë, bujë për një smujë të kancerit, do më thanë nuk e marrë shumë në organizim, po i kam angazhuë ushtarë që i falenderoj shumë për kontributin që e kanë vënë dhe kryetarë organizim, unë di që kanë edhe ministri i mbrojtës i ftuar, ka pasë edhe fjallën, ka qenë e ministri i kulturës Qeku, nuk kanarë, nuk e di arsyën, po ne kemi ftuar për hirë se ne kemi dëshirë të respektuemi institucionet pambarësisht kush është në pushtet. Duhet mësohmi edhe duhet marrëm shemull të shteteve të bashkuar të Amerikës dhe të bëmi unifikim. Ne kemi pasë një shok, generali e përmeni, të madhin Zahir Bajaziti, i cilit gjithmonë të tjirët i karujt, shumë vete nuk i karujt, po shokt i karujt. Dhe ka bo një unifikim dhe një kërkes që e tha që të përfshihen gjitha lokalitetet se ndryshen nuk mujmë. Të njëjtën gjë ka vazhduar Rustem Mustafa kur i ka ftuar gjitha subjektet politike, organizatat, shoqatat, bashkitë fetare në Llafashticë dhe thotë se na kemi 350 km viku fitare me Serbin dhe na duhet jemi bashkë. Andaj edhe në përtham edhe sot duhet jemi bashkë. Edhe njerë i falënderoj gjithë ju pjesëmarrëve, qytetarëve, po në veçanti e falënderoj këtë lagjet masastenve që ka bo këtë shemull dhe veçanë dhe sot kjo pronë është rikthye në pronë të shtabit të ushtrisë shtjentarës Kosovët dhe të veteranve dhe kjo shtepi është e gjithë qytetarve dhe mund vinë të vizitojnë edhe të ullën, bisedojnë se në zakonisht prej mbas lufte në këtë shtepi për të uja se qdo vikend kemi majtë takime, jemi ullë, kemi diskutuar rrëth periudës kaljume edhe njërë mështë gjati ju falënderit shumë respekt për juve gjithve dhe në veçan ti lagjes më qastena i falënderohëm edhe një herë dhe kjo është një histori për ta shumë e madhe dhe unë jam shumë i knaqën me pritjen edhe me respektin që nga kanë bëhë. I falënderohëm edhe një herë. Falënderohëm shumë, komandant. Lufta ishte me qërimi
kështjellës në Sëgjort, për familjarët e Selema Qastena, e ndonë Zoti Kadriavi. Si kulmim e kësaj ngjarje, ftoj të zbulohet pllaka që shënon historinë e kësaj shtëpie shtab, ashtu si në rrjedhën historike, e ftoj familjarët e familjes Maqastena, komandantin Kadri Abdiu, komandantin e zonës operative Llapit Rustem Mustafa, dhe drejtuesin e agjencisë për menaxhimin për mbrojtjen e monumenteve dhe komplekseve zotin Beslim Zogaj. Falëndeshëm, e për fund, kemi planifikuar të thrasim kryetarën e komunës, Shvetin Bulliqi, ta mërë fjallën, paralele kemi dhe një kërkes më të. Kërkes që këtë shtëpi shtabë, kërkes cilën e kemi parashtruar edhe më herët, po e përsërisim që këtë shtëpi shtabë, në mundëson rregullimin e rrugës për të pasë qasje më të lehtë në këtë objekt. Zotë kryetar, fjala është për ju. Respektuara familja Maqastena, i respektuari komandant i zonës operative të Llapit, general Rustem Mustafa, të respektuar ish komandant të zonës operative të Llapit, të respektuar bashkëftar, të respektuar zyrtar të institucioneve, deputet parlamentit Kosovës, gjithë ju të pranishmit, mlejnë që ju përshëndes, edhe në radhë parë t'ju falenderoj për ftesën që sot jemi bashkë sot këtu në përurimin e kësaj shtëpie muze, cilën e ka mundësue Agjencia për mbrojtjen e monumenteve ish kryetari, ish drejtori Zoti Zogaj. Sigurisht që këto evente si kjo sot këtu, besoj që e kanë një vend veçantë në historinë tonë, në të kalurën e ardhishme të luftës sonë shqiptare, dhe besoj, si shembujsh, kemi gjithandej Llapit, kemi gjithandej Kosovës, për cilat sigurisht që obligohemi që të përkujdesimi, dhe sigurisht që t'i evidentojmë, po dhe t'i kthejmë në shtëpi, si që po e bëjmë sot këtu, në këtë lokalitet.
është më së rëndësishme që këto shaja të luftëson të ruhen, të mbrohen, po të avancuan për arsye se janë më së nevojshme që gjenerata të cilat vinë pas nesh, do në të lojt një historik, të të regohet një historik dhe tjetë një vazhdimësi e krita saj në për cilin ka kalu popullit shqiptar i Kosovës dherën liri dhe dherën pavarësi. Prandaj, unë e falenderoj agjensin si institucion që ka zgjedhë këtë vend që të bëj këtë muze. Sigurisht që falenderimi veçantë është për familje Maqestena, në cilë të kanë afru në dispozicion të institucionet tona, në mbrojtje të institucionet tona, dhe sigurisht që në vazhden e shumë punëve dhe angazhime të cilat i kanë bo shoqërata të dalë nga lufta, fillun para pak kohë me muzeun e zonës operative të Lapit, vazhdojmë me krijimin e dokumentari për betejën e Kaçandollit, besoj do të vazhdojmë me shumë punë të mira të përbashkëta, në nxjerrjen e shumë dëshmive dhe dokumentimit të fakteve të luftës së ushtrisë qendrore të zonës së Lapit, sepse mendoj që zona Lapit ndoshta ka mbet pak më mbrapa në këtë aspekt, dhe është një momentum shumë i mirë që bashkërisht këto t'i zgjerojmë, t'i bëjmë dhe t'i ruajmë, sepse besoj që kjo është një dëshmi në për cilën kemi kaluar si popull edhe si shoqëri. Prandaj, sigurisht që ne si institucione lokale do t'a bëjmë punën tonë. Ju e dini që kjo hapësirë është një hapësirë në zonë që ta ndodhët mes dy komunave, dhe ne si institucion lokale kemi vazhdu komunikimin me komunën tjetër Fqinje, komunën Prishtinës, e cila ka një pjesë të teritorit dhe jo dini që administrativisht nuk e kem të drejten të veprojmë jashtë teritorit administrativit komunëson. Unë e besoj që bashkë me drejtorinë e infrastrukturës komunës Prishtinës kemi me gjithë shpejt një bashkëpunim edhe dhe të zhjelë në qështën e kësaj rrugë. Dhe besoj, para se gjithë ashtë kjo është të gjithim i gjithë neve që këto vërtet që ju kryojmë kushte sa më të mira për t'i përdorur. Edhe një herë urime kjo shtëpi muze, gjithë juve, gjithë qytetarët Lapit, edhe lavdi dëshmorëve të komunit. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë emocione që me sëllet. Atëve të ju falenderu gjithve për pjesëmarin, juftoj në një koktej edhe të vizitojmë objekte për ata që kanë dëshirë. Faleminderit shumë.